sigurisht që ne do të jemi ndurrës me 21 dhjetor që për koincidencë nuk e di nëse Rama e ka zgjedhur apo Vučić datën, është ditëlindja e Stalinit. Data 21 dhjetor, ne do jemi aty për ta kundërshtuar këtë takim. Nuk kemi që të kuptohemi në thel, nuk kemi kundër takimeve dypalçe, takime ja, bëjnë edhe shtete që janë gjendje lufte me njëri tjetrin, por jo takime për tradhti kombëtare. Takime që vijnë në pikpyetje aspiratat e një shteti siç janë shqiptarët, ë? E pam me shumë vëmendje bojkotimin që i bëri Kosova pikërisht këtij samiti. Pra mini Schengenit ballkanik, Kosova hoqi dorë ose më saktë në fillim u përjashtua, është hera parë që Rama bie dakord me Vučićin që Kosova të mos marr pjesë në këtë histori, më vonë kur bën gjëja sikur e ftuan, atëherë kishim një reagim dinjitoz të gjithë liderëve politikë në Kosovë, sepse kur bëhet fjalë për çështje kombëtare, ata kanë një unitet shumë të fuqishëm, ë, dhe thonin që ylli jon polar ose rruga jon e drejt ose e vetmja rrugë është NATO, ë, dhe Bashkimi Evropian. Nuk mund të jetë Traktati i Varshavës. Alianca më e fortë në botë dhe më fantastike, duhet thënë, është NATO, sigurisht. Edhe ne jemi shtet antar i NATO-s. Nuk mund vëmë ne dot në pikpyetje tani këtë rrugë që kemi nisur drejt Perëndimit për ta bërë për të shkuar në lindje.